jetë plot mistere dhe të papritura. Denis nuk ka asnjë tjetër, veç nënës e saj. Ëndra e saj është bëhet mjeke dhe arrin të fitoj Universitetin për Mjekësi në Ankara. Por një nga pedagogët nuk është thjesht mësuesi i Denisës. Krejt e vetme në një qytet të ri dhe me një familje që ajo nuk e njeh më. Sfidat e jetës e bën Denis më të fort dhe më këmbgulse në realizimin e ëndrave, si një yll deti në një oqean gjigant. Ndryshimet më dha, sekrete, histori dashurie dhe emocione. Në serialin më të ri në Klan, me aktorët më të preferuar në Turqi. Yll deti, premier në Klan, çdo pasdite, nga e hëna, ora 17:15.